Që është dhe këpallet komtar të Kosovës, në nivel të Kosovës, kanë delegatet e vetë, gjithë se janë 28 delegatë. Tani dhe të lutësha që ti propozoni tre komisioner për verifikimin e votës dhe njëhjën e votës nga delegatët në mënyrë demokratike. Dhe pasi ta bëjmë komisionin, atëherë dhe të bëjmë edhe propozimin e kandidatëve për zgjedhjen e kryetarit ballot kombëtar. Prandaj jeni të lirë, ju delegati propozoni tre antarë për këtë komisionin për verifikimin e votës së lirë. Po, një nga Prizreni. Që edhe qaj i Gjelani. Dega Gjelani. Dega Gjelani. Një tjetër, edhe një duhet. Që dhe qëtë gjenëri të kërjes? Ju kësha lutë tani komisionin të ullimi atjetë komisionin bëkëshyrës. Kishko, në të zhërë. Dhe tani dhe t'i kësha lutur të gjithë delegatët se cilët janë prezent të në kongres të vinë propozimet e juaja për kryetar të ballot kombëtar në për 4 vitet e arshme. Po, urnoni. Ka propozime tjera për kandidat tjerë? Faleminderit, do me thonë se kjo me aklamacion po dihet, mirë po do t'ishte mirë që ta ketë një kundër kandidat, por nëse nuk ka kundër kandidat atëre